Reper, pa flok, kapela. Reper, a? Po, R&B, që është? Don Arbos. Yes. Sa shpejt e filloj. Se reper. Vlo, bre, vlo. Se ju po reper, Po. se si ma përven, e thash, ka dalë veç pak. U lidhë që Edhe atë. dita që do të me konë Ajde, edhe qëto këngëtaraj. Probleme kime me ditë. Hajt. Dridhëm, Turki jo aktive. Genta Ismaili. Cool. Po, komplikoj pak. E ke pos mike? Po, e kom pas, kështu jo shumë që kom najt me to, po kom pas raport shumë të mirë, edhe respekt shumë të mirë. Për cila, jo që tash, po funi për të kohën që kanë startu, me cilën e ki kështu raportin më të mirë që akoma dilni me pi kafe? Krejt keni qef ju me ditën, Jo, valla, jo, po, që është, që vetë më shkrujti, Po, vete, jo, ose, vete, vallahi, vete, jo, po, dhe me sa dhe jam për na kallzon. Kina qebre me ditë kur vjen të shtëpia, ku është kënaqet kafe që është vetë, jena Po, qina. po, nuk është me krejt, unë kom pas raport E shumë të di, mirë. po, jo të s'mësh me lloj me krejt, se ka shumë. Po, a di për pse, se unë Me një A, D. Po, që unë as me krejt nuk, s'po di që me thonë, nuk, edhe me që ata që po thuti një, dy s'ekzistojnë se s'kom najt shumë kështu, për shembull. Mu Mos ke pas, jo. Që më ka ra rastet e, unë ma shumë i kom me të kallzu drejt, i kom po te studio Arbosit kur vishin, këngëtarët, se kështu në raport na beke shpejt, ai i mirë, me gjithë po them një raport mirë. Që aty për shembull janë kondo artiste që ka punu Arbosi me tu, ndoshta me që ato më ka ra pak ma shumë e najt. Po. Ç'kja? U kry. Edhe qëto edhe na më kenë zonë ngusht. Hajde. Okej.